Akkor van ebből, vagy van ez? Hogy zsörött, miért volt részintak magyar? Téma, szóval konferencia szóval, hogy a csákó nyugost dönyést. Volt a Russian Desim, ambassadorin Milan Walker, presidentin kuretarin e partijës republikanët në Sërbis, Nikola Sandulovic, tja të me ne, ju përshëndes dhe juve me dhe, si duket jeni të gjithë të sot, në dhe shumë mirë, du të rizoj të sa fjallë. Përshëndetje të ndëruar ambasador Volker, zotis Sandulovic, ju falenderoj që pranuat të dëshit pjesë e kësa iniciative mbi rëqaku, por edhe marrëdhëniet, si që kemi dëgjuar shpesh reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Falenderoj edhe mediat të pranishën që do të japin hapësirë një nisme që synon të nënvizoj të vërtetën e mohuar dhe të ofroj zgjidhje reale për të ardhmen. Në kohën kur makina propaganda serbe është më aktive se kur kundër Kosovës, historia rrezikon të shtrëmbohet keqës, ndaj republikanët së bashku me ambasadorin Willem Walker, ndjenjë nevojën imediate të pohojnë fort, qartë dhe me fakte se rrëqaku nuk është gënjeshtër. Jo vetëm rrëqaku, por të gjitha krimet serbe duhet të dalin në dritë. Një krim i mohuar është vrasje për së dyti. Ndaj Republikanët e Kosovës në bashkëpunim me Republikanët e Serbi njofin vetëm një rrugë për afrimin dhe paqen mes dy popujve, që është njohja, pranimi, kërkimi i faljes nga ana e Serbisë për gjenocidin ndaj shqiptarëve. Prej vitit 2015, Republikanët e Serbisë dhe të Kosovës kanë parashtruar një platformë për mediat në Tiranë, ndoshta e njohur për shumicën nga ju. E tash ka ardhur koha që edhe në Prishtinë të ofrojmë një alternativë të paqes dhe bashkëpunimit real, por jo të ngritur mbi mohimin dhe fshehjen e së vërtetës dhe shtëmbërimit të historisë. Kësaj platforme i bashkohet edhe ambasadori Willem Walker, si të shmitar kyç i masakrës së rreqakut, njeriu që nuk mbylli gojen, por e ngriti zërin kundër masakrimit të civilve shqiptar në Kosovë nga regjimi i Miloševićit. 21 vjet më pas nga masakra e rreqakut, presidenti Vučić mohon këtë masakër dhe e cilëson si mashtrues ambasadorin Willem Walker. Jo vetëm duke e sulmuar njerëzun që dokumentoi mizurin dhe realitetin e rënd që po ndodhte në Kosovë, por edhe duke hedhur hije dyshimit mbi drejtsinë për pjekjeve për liri të shqiptarëve të Kosovës. Nuk mund të ketë dialog mes dy vendeve tona nëse biseda bazohet tek mohimi. Vetëm duke kuptuar, pranuar dhe reflektuar mbi të kaluar në erë, mund të shtrojmë rrugën për ndërtimin e së ardhmes. Nuk mund të ndërtohet një marrëdhënie reciproke me Serbinë, derisa politikanët, partitë, të cilat janë përgjegjëse për gjenocidin ndaj shqiptarëve, janë ende në pushtet. Vučići dhe klika e tij, duke e mohuar gjenocidin, jo vetëm që po pengojnë procesin e një kompromisi paqësor mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe po rrezikojnë një përshkallëzim të një lufte të re mes dy vendeve. Teksa Vučići proklamon paqen dhe bashkëpunimin rajonal, realisht po punon për të kundërt e saj. Organizimi i trazirave në Maltezi, armatimi me raketat S-400 dhe ndërtimin e një baze ushtarake ruse në jug të Serbisë për destabilizimin e rajonit
janë provokacionet e prioritetet e ti. Nëse e keqja nuk ndërshkohet, atëherë ajo rrezikon të përsëritet me pasoja edhe më tragjike. Pikërisht për këtë ekzistojnë njerëz si zoti ambasador Walker, i cili edhe njëherë detyrohet të kujtoj mizorin e ati mëngjesi ku ai mbriti në rreqat. Zoti ambasador, kam nderin t'ju jap fjalën për të dëshmuar sërish se rreqaku nuk është gënjeshtër. Mr. Ambassador, I have the honor to give you the word to testify again that Russia is not alive. Please. Thank you. Will you translate for me? Sure. Thank you for being here. Before I speak about Mr. Richardson, what he said about me, I would like to ask if, is there anyone in the room who believes that Ratchak was alive? No. Anybody? No. I know, I am told that there are many people in Belgrade who understand that Ratchak was not alive. I am not here today to prove that Ratchak was not a lie. The world understands that Ratchak happened, that 40-some villagers, my reaction is, I'm listening to the words of Slobodan Milosevic one more time. Ratchak happened, the world learned about it, the world reacted, and we now have a new country called the Republic of Kosovo. I am here today to be with these two gentlemen, one of whom represents President of the Republican Party here in Kosovo, the other his counterpart of the Republican Party in Belgrade, in Serbia. This, to me, is one very fine result from the aftermath of Ratchak. We now have two countries, two peoples that can live together in peace if they start talking to each other, if they share political beliefs, and these two gentlemen and their parties represent that positive result. I don't think Mr. Vucic is in favor of these things happening. He has his reasons for speaking and acting like Slobodan Milosevic. That's the reality of Serbia today. I hope that changes. I consider my friend here from Serbia to be an extremely brave man, to be speaking out publicly often about what Serbia has done in the past and what Serbia is today and why things have to be changed for the better. I do wish to publicly thank you for being here. I hope all Kosovars appreciate your being here. And I just hope that what you are doing to defend Walker, I appreciate that, it's unnecessary. I am not worried about what Mr. Vucic says about me. I find it troubling that he is 20 years later still denying
what happened on January 15, 1999 in a village called Rochester. I hope you've understood part of what I've been saying. That's the important thing. These two men representing the two countries' Republican parties coming together to work together to try and improve things in both countries. Serbia is not alone in corruption. There is corruption here. Serbia is not alone in political leaders who play politics rather than are patriots. That happens here. What you're seeing in front of you is something that can hopefully lead in a positive direction. So thank you very much for being here. I appreciate listening to me. Thank you. Thank you. I'm David Zuckerberger, Vita Gjetra Edi Mbrojtësi të Vërtetës, edhe pse nga një herë e vërtetë është shumë e dhimbshme. Tani dëshiroj që jap fjalën një njeriu të guximshëm, Zotit Nikola Sandulovic, një politikan që shkon kundra rrymës në Serbi, kur qeveria serbe tenton të fshi çdo gjurmë të gjenocidit në Kosovë, ai punon për zbardhjen e rasteve të veçanta, si edhe ka kërkuar falje për krimet serbe të popullatën në popullatën civile në Kosovë dhe ka njohur Kosovën si shtet sovjet. Kao čovjek, faktičan kao čovjek, a posle kao političar, želim da podelim tugu sa vama sve što kažem je malo i želim da znate da u Srbiji postoje ljudi koji razmišljaju kao ja. Želim od ovog zločina koji ste doživjeli da vidite da ima ljudi koji ne misle tako. Želim da ogradim poštenu i časnu Srbiju koja nije učestvala u tome. Želim da pričam o zlodelu koji vam se desio. Nikad neću tražiti ni kao čovjek, ni kao političar, ni da to oprostite, ni da zaboravite, jer to je nemoguće. Sve ko vam bude to rekao, taj govori neiskreno. Želim da učinim jedan korak ka pomirenju za generacije koje dolaze. Želim da u ime dela koje je učinio zločin prema vašem narodu i masakru koji se desio tada, hoću da znate da pametna Srbija, normalna Srbija sa kojom ste živeli u komšiluku i koja postoji dan danas u Srbiji, zna to. Hoću da ukažem na jedne gnusne, lažne medije u Srbiji, na jednu mašineriju koja je nastala Miloševićeve politike, to su sve Miloševići učenici. Hoću da znate da ćete imati podršku od one normalne Srbije koja hoće mir i budućnost albanskim narodom. To je put koji mi trebamo da idemo. Mogu da obećam da sutra dolaskom na vlast, a doći ću sigurno na vlast u Srbiji, jer mora da pobedi pametna i normalna Srbija, da ovaj zločin neće ostati nekažnjen. I ja ovde dajem javno obećanje da ću sutra kao nosioc vlasti u Srbiji aktivno učestvovati na kažnjavanju zločinaca koji su vam ovo napravili. Pokušavajući da naprave, moram da kažem ružnu reč, lažovom gospodina Vokera, oni su učinili ponovo bukvalno zločin iz početka. Sa takvim nipodaštavanjem pričati o ovom zlodelu koji se desio pre 20 godina je zločin. Ja hoću da vam kažem, kao jedan Srbin koji nije učestvovao u ratu, koji je preživao 6 atentata od Miloševićevog režima, jer sam rastao sa Albancima, rastao sam sa Hrvatima, sa Jevrejima, sa Rusinima i tamo gde sam ja rastao nije bilo važno koje. Vidite da svakog oču od vas u oči da pogledam, da znate koliko mi je duša čista. Da sam bio onda protiv rata, da sam sada protiv rata i da ću uvijek biti protiv rata. Srbija mora da prihvati svoje greške. Srbija mora da osudi zločince koje su naneli zlo. Srbija i Kosovo moraju da nađu modus za mir. Ono što je sada
poenta i ono što koči taj mir i rešenje Kosova i Srbije, to je Aleksandar Vučić, to je Ivica Dačić, to je Vojislav Šešelj i to su sve one zaostavštine iza Miloševićevog sistema. Ja u ime Srbije mogu da obećam i stojat ću čvrsto iza toga, jer samo moje današnje pojavljivanje ovde je, verujte mi, da ću biti samo još više ucenjena glava da nestanem sa lice zemlje, jer njima ne treba čovjek koji hoće mir, njima ne treba čovjek koji će da kaže istinu i njima ne treba čovjek koji će uspostaviti mir između Kosova i Srbije. Mi, ja, gospodin Paton, gospodin Boker, imamo rešenje. Ja sam došao ovde čistog srca i verujte mi, jedne sekunde mi neće biti žao da izgubim sutra glavu. Ali ću da ostavim jedan trag iza koga će ići generacije normalnih Srba, normalnih ljudi, mlade generacije, koje će poželjeti da živi u miru i koje će da osudi ovaj zločin. Danas mi je užasno teško, a i užasno mi je drago da mogu da predstavim onu Srbiju koja ne razmišlja kao Aleksandar Vučić. I budite sigurni, onog momenta kad taj režim bude pao, da će se potpuno neka druga slika i događaj dešavati. To mogu da vam garantuje sve. I hoću ovom prilikom još jedan puta da izrazim duboko iskreno saučešće svim onim porodicama koji su izgubili svoje najmilije. Mislim da sve suvišno ono što bih dalje rekao i to je zaista bilo iz srca i ono što je moj cilj politički da nađemo mir i prosperitet. Voljan sam da odgovorim na svako pitanje od vas, da me pitate ljudski ono što vas boli i da me pitate kako je rešenje i kojim putem ćemo mi kao političari naći rešenje u ovoj zamci u kojoj smo upali. Ja znam koji je problem toga i znam kako taj problem možemo da rešimo. Ali ajmo zajedno da sednemo, dajte intelektualce, dajte dobre ljude, daćemo mi, sešćemo zajedno i naći ćemo mir. Puno računam na podršku Amerike, jer smatram da je Amerika zemlja koja može da donese jedan mir ovde, da uspostavi jedan zdrav kontakt i da se ta mržnja i ta zla krv jedan put zauvek zapali. Zahvaljujem. Prezident për fjallet një kërëjus, dhe dhe sot i Sandulovic, sot i kemi planifiku të ju tregojmë ja katër raste konkrete që ne republikanët kemi pashpunu për zbulimin e masakrave, krimet që mbo në Kosovë, por sot na mungoj personi i cili u sëmu, personi i cili do të përkëthente dhe personi që do të atonte dhe prezentimin në laptop apo në PowerPoint, do t'i ceki nëse mediat jënë të interesuara, ne do të bëjmë një program ekstra që t'i shpallosin kemë dokumentacione për ato katër raste. Rasti parë është zbulimi i rastës e vllaznive Bytyshi. Aty në kanë ndihmu të cilëm dëshmitarin, e kemi organizu bashkë me Nikola Sandulovicin pa ndihmën e shtetit tonë apo dikujt tjetër, që ta sjellim dëshmitarin në Kosovë dhe t'ja marrim intervistën. Ajo intervist ka ndodhur në televizionin Kallëzo. Pastaj rasti tjetër, zbulimi i vrasës Ivanovicit, rrahjen e atij personi do shkëputur, kemi qenë në televizionin Dugaçini, na ka zgjat afër 5 javë ta gjejmë televizionin i cili do ta prezantonte dokumentacion. Nuk ta keni parasysh të çfarë ndodh këtu. Por aty kemi vepruar, andaj kemi sjell një oficer të lartë i cili ka qenë aktiv gjatë luftës në rajonin e Drenicës, Gladenicës, Zbicë, edhe ka ardhë dhe në ka sjell markë në ushtarake, ku thotë këtu jënë personat që i kemi vra, disa i kanë në zerë, atë informacion ju këmë japë institucionet e tona, pas një kohë, pas një muja është banë në vendim me një vendin, kanë tërgu që s'kanë gjithë asë gjënë, dhe ajo është përfundua dhe ajo punë. Pastaj e kemi një zbulimin e vrasjeve të policëve sërbë në Kosovë, ka viti 2011-2012, antarët e UDB-së jënë dërguar që vrasin policët e Kosovës sërbë,
edhe t'ju mbet faji shqiptarë. Edhe atë zbulimi kemi bërë, edhe atë kemi dokumentacion, deshta ta bëjnë një prezentim këtu, po të zgjatë më tepër, kështu që po e përfundojnë këtë prezentimin tonë edhe po ju japim fjalën juve gazetarëve, apo personave që janë këtu të bëjnë pyetje. Merë të shqetë. Urdo. Mr. Amisur, my name is Ali Maksoumi. I'm an Albanian American. I live in Washington. I have a publication here. And I want to be very short. Very short. I'm sorry? I want to be very short. Thank you very much for what you're doing for Albanian people. The other people shall be able to do the treatment. You will do the job. Zotri më kërën, mi falenderoj shumë i borës që i ka tregu realitetet edhe i ka tregu e gjitha ato që ka dhëmë nësot. Ky njeri është i shajt për popën shqiptar edhe nek, këtë njeri i vëtë të arroj dherën për fundatë së botë. Zotri dhe të ashtetë i sotë, pak shumë. E gospodin e kresëm albanëc, ovaj 21 godinu posle rata, nisam vjerovao da jedan Srbin iz Srbije da dođe u Kosovo i da čuje takve dobre riječi kao što ste imali malo prije. Mi smo naučili da Srbi ovde psujući. Mi smo ovde naučili da Srbi ovde ubijaju ljude, ubijaju djece, masakriraju. I na takav način mi smo odrasli naša djeca. Ali za ovih 21 godinu da čujem takve dobre riječi, što sam malo prije rekao, jedan Srbija koji živi u Beogradu, ja to nisam vjerovao. Mogu se zahvaliti vama personalno, ali 11 ljudi da budu isto kao vi što ste srce rekli one riječi, za nas bi bilo dobro. I za završetak, ja neću biti duži. Hvala što ste došli ovde. Hvala za one riječi vaše. Ovi ljudi tebe smatraju sad drugačije, ne kao oni što žive tamo. Ja mislim da je vrijeme više da Srbija razmisli onome što je uradio prije, a ne da misli još na okupaciju, još na neke ratove, još na neke načine, ne znam šta. I za završetak, hvala što ste došli na Kosovo sa čovjekom da im kaže istinu ovog naroda. Ali gdje je pan Iđe, pan Iđe? Kam medijat, medijat, doni... Samo da odgovorim. Ako mogu da vam odgovorim. Hvala vam na toplim iskrenim rečima. Ja ću biti iskren sa vama kao što je i moja politika i odnos prema svim ljudima u regionu. Tako sam vas pitao. Vidite, odlika pojedinih srpskih grupacija je onako da ne možete da komentarišete na ljudski način. Ako sam ja preživeo od komunističkog režima 6 atentata. Ako su mi se očekivali čerku ispred fakulteta i govorili da će silovati i ja ću slušati jer telefon devojčica od 16 godina. Ako su me dizali u vazduh i oslobodili sada te ubice, jer je ubica direktno povezan sa bratom od Aleksandra Vučića, Andreja Vučića, koji prodaju srpskoj deci drogu. I ako sam spreman da životom platim moj stav, onda šta je bilo strano tim ljudima da učine masakr na Banju? Šta je bilo strano da učine masakr u Bosni? Šta je bilo strano da učine masakr u Hrvatskoj? Mi imamo jedan konglomerat komunističkih kriminalaca koji su uništili smisao života, prijateljstva, sve ono što su naši dedovi i bake gajile između nas, da pojedemo zajednički hleb, da se igramo zajedno, da se pomognemo. To je ono što su oni nama uništili. Ja sam spreman kao čovjek i političar da dam život za ovo. I ja znam koje su posljedice ovo. Ja sam danas živ
zahvaljujući gospodinu Fatu Kurtiju i zahvaljujući gospodinu Viljemu Vokeru. Znači, ja sam neprijatelj broj jedan u Srbiji tog sistema, a lider sam one Srbije koja hoće ovo. Meni je žao što danas nisam mogao da povedem Srbe da čujete još ljudi ovako, kao što govorim ja. Ja sam samo prvi među jednakima i predstavljam veliku grupaciju ljudi. I to ćete se vrlo brzo uveriti, da ovo nije prazna priča. Problem je u nekolicini ljudi, kao što ste vi rekli. To je problem, nije problem između naših naroda. Zločin se desi jedan za drugim, krv traži krv, osveta traži osveta. I to je pakao ljudski kome smo svi mi. Ja opet hoću da kažem, kao što sam rekao gospodinu Fatonu, kad je došao 2015. godine prvi put kod mene kući. Ja se divim albanskom narodu. Ja se divim vaše volji da imate želju da oprostite i da idete dalje. To vas čini velikim narodom. Ja to ne kažem, nikome ne podilazim. Videli ste, ja sam došao ovde i bez obezbeđenja i sve, ja sam došao u meni prijateljski narod. Jer mi je čista duša i čiste ruke. Ja se nisam okrvavio, moji prijatelji se nisu okrvarili i skupo smo plaćali, sahranio sam, verujte mi, 20 meni dragih ljudi koji su bili za ovu priču. Ja tražim od vas, kao jednog časnog naroda, izmučenog naroda, godinama od komunističkog sistema, gde ste bili prognani, poniženi, gladni, sve sam to gledao mojim očima. Jer sam rastao u Beogradu i gledao sam kako prolazi albanska populacija. Znam sve, nemam tajnu. Tražim od vas razumevanje, plemenitost i hrabrost da idemo dalje. Ja ću činiti sve sa moje strane i ona Srbija inteligentna, ona Srbija plemenita će učestvovati u tom. Znači ja sam došao da iskreno i uvek ću biti iskreni prijatelj albanski. A ka ndo një gazetarë, ndo një pyti, si grupët jo. Ju falënderit pra, përç e shofin politika dhe paqa në rajon, i duon njerës të duhur në momentin e duhur, dhe me dojë që... Jam njerës të duhur në momentin e duhur, në ndimën e juj dhe do sjeli paqën në rajon. Por jo, në ata të cilët e quen neve në shqiptarëve, dhe njerëz dhe të sëtë kam përnu për shqiptarët i gënjeshtë. Mi fanë derë. Thank you. Thank you.